Tashmë do flasim për një tjetër temë që kësaj jave ka qenë shumë e nxehtë. Faktikisht kjo javë ka pasur disa çështje të rëndësishme, ndoshta një nga ngjarjet që ka prekur ka qenë ai në aspektin ekonomik dhe flasim pikërisht për panairin e këtij viti, panelin ndërkombëtar i bujqësisë dhe potencialeve investuese. Nuk kam të ftuar në studio dhe personin kompetent që vjen nga zyra për zhvillim ekonomik lokal, koordinator për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në komunën e Bujanocit, zotin Nexhat Beluli. Përshëndetje zotin Nexhat. Përshëndetje edhe për ju. Mirë se merrete në studio të programit të mëngjesit edhe një herë me një tjetër lajm. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit që do të na jepni mundësinë që parashikuesve ju ta prezantojmë projektin e rrallë që do ta kemi nga dita. Faktikisht kjo çështje e panajirit është shumë interesante. Panajirit gjithmonë sjellin një lloj areje në opinion tek njerëzit për të vizituar ato tezgat e ndryshme me njerëz të ndryshëm që dashur pa dashur ofrojnë produktet e tyre. Por çfarë është e rëndësishme dhe unë do doja ta nisja kështu fillimisht këtë idenë. Pas shumë marrëveshjeve të bëra me Odën Ekonomike të Prishtinës, me dhomën e tregtisë të Shqipërisë, më tej edhe me Maqedoninë Veriperëndimore, nëse jam e saktë, vjen më njëherë domethënë ky panajiri. Dhe çfarë është e veçantë e këtij panajiri që vijnë dhe nga vendet e tjera shqiptarëse? Vijnë nga Shqipëria, dhe nga Kosova dhe nga Maqedonia. Kështu, për mos më mbet borx shikuesve që në këto momente na përcjellin, unë duhet ta jap një sqarim ose t'ja përkujtoj. Komuna Bujanocit e ka një traditë, dikon 6 apo 7 vite që organizon panajirin e bujqësisë në komunën e Bujanocit. Kryesisht, çdo vit si promotor apo si donator i organizimit panajirit ka qenë ose USAID Amerikan, ose CAF, ose ndonjë donator tjetër. Këtë vit është? Kryesisht, do të thotë, organizator është e komuna Bujanocit, po ka promotor apo donatorin për rreth harxhimeve. Këtë vit, Komuna Bujanocit e organizon panajirin e bujqësisë dhe potencialeve investive, cili do të mbahet 27, 28 dhe 29 maj, do të ditën e hanë, e martë dhe mërkurë. Një ndër donatorët e panajirit është ambasada austriake për mes qendrës për zhvillim rajonal të rrethit të Pëqinjës edhe rrethit të Jablanicës. Do të ata janë si bashk organizatorët panajirit. Thasë se panajiri në Bujanocë është mba një traditë 6-vjeçare, por në këtë vit do tjetë pak sa i veçantë, do tjetë pak ndryshe organizimi, për shkak se ato që ju e thatë në fillim, pas në shkrimit të memorandum bashkëpunimeve me Odën Ekonomike të Kosovës, Dhomën e Tregtisë të Tiranës, Odën Ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore dhe bashkëpunimi i mirëfillt me Odat ekonomike rajonale të Serbisë ma afër të Aleskosit, po dhe me Odën Ekonomike Qendrore të Serbisë, Komuna Bujanocit tani më ka ndu kontakte dhe bashkëpunime shumë serioze dhe shumë sinqerta. Këtë vit, për çka po atëseki se do tjetë pak sa ndryshën në krasi me vitet e kaluara. Për çka këse këtë vit, ky panajir do të ketë epitetin me plot kuptimin e fjalës si panajir ndërkombëtar, sepse do të kemi ekspozues nga Serbia, veprimtari bizneset ndryshme nga Kosova, nga Shqipëria dhe nga Maqedonia. Po ashtu, pjesëmarrës në panajir do të jetë edhe ambasadat ndryshme që janë ftuar dhe që e kanë konfirmuar ardhjen në panajirin, në hapjet panajirit në ditën e hanë nga ora 11. Do të kemi gjatë 3 ditave të mbajtjes panajirit, do të kemi dikund i kemi të parapara 20 ligjëratat me ekspert lamive të ndryshme. Prodhime bujqësore, prodhime në bujqësore ushqimeve të ekologjike apo të ndryshme. Kjo është e cila e bën karakteristik apo e bën ndryshe këtë panajirin në krahasim me vitet e kaluara dhe ajo që ja thash fillim se për herë të parë lidhisht mund të thojmë se kjo është panajir ndërkombëtar për shkak se kemi laravani, kemi pjesëmarrje të firmave që me kohë të gjatë nuk ka mund të vinë këtu. Për herë të parë firma nga Kosova, firma nga Shqipëria dhe Maqedonia do ta kenë rastin të i ekspozojnë prodhimet e veta dhe do të kenë vizitor nga rajoni jonë, po edhe nga rajonet jashtë neje, për shkak se i kemi kushtu një publicitet të veçantë të panajiri dhe shpresojmë se do të ketë një vizitueshmëri rekorde dhe rita. A flasim pak sa për shifrën, për numrin, që arin numri bizneseve që do marrin pjesë në këtë panajir? Kështu, panajiri me qenë se nuk kemi të drejt të thejmë atë traditën që quhet, që ka një brand, një rating të kryuar me vite panajiri bujqësisë, në këtë vit e kemi futën si shtesë dhe panajiri i bujqësisë dhe potencialeve, investimeve potencialeve, apo
një formulim nga kur e përkthen nga gjuha serbe nuk është bash bukval. Kemi prezentues të veprimtarive të ndryshme. Nuk jena fokusu vetëm të prodhimet bujqësore. Sepse flasim dhe për potenciale investuese. Kjo çfarë nuk kupton faktikisht? Jo, nuk kupton se dikon do t'i kemi 62 subjekte juridike apo 62 firma cilët do të kenë standin e vetë dhe do të prezentojnë panajet. I kemi ndosim bazë veprimtarive. Do të kemi nga lëmija bujqësisë, ndërtimtarisë, teknikës, teknologjisë dhe tjera, tekstilit, tjera, ndoshta. Po ashtu do të kemi në panajer prezentuese dhe këtë shoqatën e grave, cila miret me një veprimtari specifike që këtu quhet e njohëtën si duart e vishme. Ata do të kenë një hapësirë veçantë, ku do t'i ekspozojnë prodhimet e veta. Edhe kjo më duket është nisëm e parë, që bëhet me gratë. Më duket në panajerit e tjera nuk e kam parë një gjithë tjilë? Nuk e kemi pasë më harët. Tash kemi dashtën që me kusht që të tërheqim sa ma shumë vizitor, ta kemi prezentimin e veprimtarive të ndryshme, t'i japë mi hapsirë dhe gjitha bizneseve cilët veprojnë komunën e Bujanosit, ta kenë mundësin t'i ekspozojnë prodhimet e veta, por tash ne kemi thyj pak regulorën, përshkak se i kemi lonë hapsirë edhe firmave nga rajoni, po edhe ato firma nga shtetit tjera që i përmenda që ti ekspozojnë prodhimet e veta në panajirin e Bujanosit. Ajo çfarë do më interesonte mua, ndoshta edhe atyre që na ndjekin këto momente, do kishte qenë kjo. Në rastin se vjen për shembull një firmë nga Shqipëria ose një firmë nga Kosova, çfarë produkti mundet t'i ofrojë ajo qytetarit të Bujanosit ose më gjerë të Luginës? Për shembull, me çfarë produkte vjen Kosova ose me çfarë produkte vjen Shqipëria? Të kuptohemi më mirë, do të thëtë esencën apo qëllimin e organizimeve të panajirëve. Panajiri nuk do të ketë qëllimin apo epitetin e shqitjes të produkteve. Por promovim, prezentim e produktit. Prodhimeve të veta. Qa prezentojnë ato? Do të kemi, ja, për shembull nga Kosova kemi kompaninë cila miret me prodhimin e radiatorëve apo gjithë shka aparaturës dhe rreth nxemjeve për shtëpiake, por edhe aparaturën për nxemje, ata tash e kanë një artikull të ri që futi në vijën e prodhimit vetë për nxemjen e stendave, apo si quhen ato staklenik për prodhimet bujqësore, ku mund të ndërtojnë, të montojnë rrjetin për nxemjen e prodhimeve të rasadeve të luleve të ndryshme. Kemi prezentues nga Kosova, për shembull, kemi një firmë Fructus nga Theranda, e cila prezentohet me prodhimet e lëngjeve të ndryshme apo lëndës parë për prodhimin e lëngjeve. Kemi një kompani nga Prizreni, e cila miret me prodhimin e elementeve për ujitje, për sistemeve të ujitjeve në bujqësi. Kemi një firmë nga Ferizaj i Pashtu, e cila miret me prodhimin e konstrukcioneve apo elementeve për këto serat që këtu në komunë Bujanosi ta shoshkone e fundit shumë aktuale, që shumë banor të vendbanimeve të shqiptarët komunës Bujanosi që miren, kanë fillu të miren me prodhimin e rasadeve ndryshme bujqësis që jënë nështronë obligime ta kenë serat e veta përshkak se tentojnë që sa ma herët është e mundshme ti dalin me prodhimet e veta. Do të thotë, kemi firma nga Kosova cilët kryesisht plasojnë apo prezentojnë apo promovojnë artikujt e vetë në bujqësi. Kemi firma nga Shqipëria e cila po ashtu miret me elementet e prodhimit për këto serat, kryesisht për mbusi apo të ati sistemit të ujitjes. Kemi firma nga Macedonia cila kryesisht dominojnë për prezentimin e prodhimeve të veta të lamis në ndërtimtaris. Nëse cila asil nga një kultur të vetër, nga një... Pra të thashtë në fillim se panajiri nuk është i fokusum vetëm në prodhimet dhe produktet bujqësore, po të veprimtarive të ndryshme. Si bujqësia, teknika, teknologjia, tekstili, industria drurit, e kështu me radhë, dhe me thonë dhe tjetë
për vizitorët, ata që mendojnë që ta vizitojnë panajirin e, e Bujanosit të 30 e arshme e hënë e martë e mërkur, do të kjenë qka do të vizitojnë atje, a sidomos për bizneset këri panajirë është të mërënësi që do të kjenë mundësi të ivnojnë kontakte drejt për zdrejti, sepse në standard të cilët i këmi siguruhen subjekteve juridike nga këto shtete që i përmenda, do të jenë njerëzit kompetent datë nga ato firma, që do të mund të ndojnë kontaktet, biseda shumë serioze dhe që mund të vazhdojë bashkëpunimi, sepse si persona fizik nuk do të kenë mundësi të blejnë produktet e tëre, por firma cilët miren me atë veprimtari do të kenë mundësi të ndojnë kontaktet që në të armën mund të kenë furnizimin nga ata produkte. E ndërko, Lugina prezenton produktet e veta, autentike, disa për cilave në pjesën më të madhe i njojmë. Përëm vetëm një përbledje produkteve nga, nga rajoni, apo ja? Nga rajoni, ta them edhe këto. Mm, ta pak dhe tek Lugina, sepse them... është dhe një koqire, pret faktikisht më safir. Vetëm pak. Kemi numrin definitiv, do më thonë të rumbullu aksum që para disa momenteve kena përmbyllën 62 subjekte juridike. 62 veprimtari ndryshme do të jenë pjesëmarrëse ose ekspozues në panajir. Në pamundësi të hapësirës që e kemi, ne kemi qenë detyruar të refuzojmë. Po të kemi pas hapësirë, në numri i ekspozuesve do të shkojë mbi 100. E tash kur nuk kemi dashur të jemi shumë lokalista, por e kemi ndonë. Dikon 40 biznese kemi caktuar ta kenë hapësirën stendet e veta nga subjektet firmat, bizneset e ndryshme nga komuna, komuna Bujanosit e Preshevës. Pjesën tjetër ja kemi lënën në shfrytëzim, në disponim firmave nga shtetet që i përmenda edhe nga mbretësia e Serbisë. Do të do të kemi firma lokale, dikon pariteti do të jetë 50%, 50%. Firmat lokale dhe firmat nga jashtë. Qartë. E ndërko, e parë në këtë prizëm që përma të regoni ju, Zoti Belule, duket çdo gjë shumë e qartë. Po pengesat e tjera, keni marrë parasysh si bëhet kalimi i madhrave apo i produkteve që vijnë nga Kosova dhe Shqipëria, apo ajo është një çështje tjetër që nuk krijon probleme? Jo, unë thash në fillim se Komuna Bujanosit e ka një traditë në organizimin e panajireve dhe unë nga jashtë, i cili ka marrë pjesë si firmë private në panajire, unë kam menduar se kjo punë shkon shumë letë edhe pa probleme. Tash kur jam cilësin e koordinatorit të organizimit të panajirit, edhe unë tash jam involvu me problemet që se ne që një muaj përnojmë në këtë drejtim. Në të drejtim pa. Unë tash jam balafaqu edhe e kumë panë se është shumë problem. Të organizosh panajir, sa do që është i madha apo i vogël, në tjetë me 60 prezentus apo me 600. Po kërkoj ke shumë organizim, shumë operativ të zgjeruar, infrastruktur. Para dikon një muaj është formu grupi punus rreth organizimit panajirit, ku janë përfshin gjithë drejtorët e ndërmarrjeve publike dhe disa kryeshefa në të administratës, po ashtu si partner shumë serioz në organizimin e panajirit e kemi Agjensionin për Zhvillim Rajonal Bujanos Preshev dhe asistencën e Qendrës për Zhvillim Rajonal të rrethit Pëqinjës dhe Tjablanis. Për ndryshe, do të ishte shumë problem të organizohet panajiri, sepse kërkon shumë përkushtim. Nuk është letë bëhet ajo. Ne sot kemi fillu në montimin e stendave në qendrën sportive, ku punoj një numëri i malë i punëtorëve që miret me montimin e taj. Po ajo është të tash vetëm finalizimi e saj, po në deri në momentin kërë dashtën të dërgohen ftesat pjesëmarrësve, të konfirmohet, të tash kemi ju nështromi një procedurë dhe një problematike cila është shumë serioze, po për cilën na mendojmë se kena konstruksionin edhe kena vizion si do të arrim të firman nga Kosova, nga Shqipëria dhe nga Maqedonia, cila do t'i në nështrom procedurës bartjes eksponateve dhe vetat që do t'i kenë në stenda. Po shpresojmë se nuk do t'kemi problem në kufi. Ne jemi të informuar, ne kemi ndu kontakte me doganën edhe me këto shërbimet e tatimit që janë instalume në kufi, i kemi njoftuar për firmat që e kanë konfirmu pjesëmarrjen, ata kanë specifikacionin, e din me çfarë artikuj, me çfarë eksponate do të futen në kufi, në ditën e hanë mëngjes, apo disa firma në ditën e diellë mbasdite do të tentojnë të bartin eksponatet e veta për me kush që mund të kenë kota pregaditi stendën e vetë. Nuk presim që do të kemi ndonjë problem kufi, por ne jemi të gatshëm që të jemi të asistojmë, se edhe kur i kena dërgu ftesat firmave. Keni marrë ndoshta përsipër. Ne kemi marrë përsipër se ju qëndrojmë disponim komplet logjistikën rreth transportit nga kufit edhe procedurën e dokumentacioneve të asistojmë të rregullojmë. Shpresojmë se do të kemi problem,
Po, këtu gjithçka është e mundur, mund edhe të të hasim ndonjë ndonjë pengesë të paparashikueshme, megjithse nuk presim ne edhe ashtu ja kemi bërë me dije firmave që nuk mos të bartin sasi produktet veta që do të afitojnë karakterin e shitjes. Po vetëm është në pyetje asortimane apo eksponatet, nëse një firmë mirët me prodhimin e 10 apo 15 artikuje, mjafton nga një nga dy artikuj të ketë si lloj eksponate edhe me materialin për të sjellë propagandistik, si është me kataloge të ndryshme, me flajera, me dokumentacion, i cili do të ketë mundësinë në stendën e vetë të bëj distribuimin dhe shpërndarjen e materialit propagandistik. Kështu që nuk kanë nevojë të bartin shumë eksponate, shumë sasisë, mund atëre obligohen që në nështrohen procedurës të doganimit mallet dhe të kryerjes obligimeve të TVSH-së, sepse kemi të bëjmë import mallrave nga një shtet tjetër i cili futet këtë treg këtu dhe ligjet janë të qarta. Ja, pikërisht kjo pra ishte përgjigja e pyetjes që dhe të drejtova pak më herët. E ndërkohë procedurë pas procedure, kushta që është e lehtë fundi fundit organizohet një panajër, kërkon mund të mall. Megjithatë, produkti final vlerësohet gjithmonë nga njerëzit. Çfarë do të thotë që prej të hënës panajëri është i hapur, por ne duhet pak të mësojmë dhe oraret. Kur duhet të vinë njerëzit për të parë produktet, kur hapet dhe kur mbyllet? Dëgjoni, organizimi panajireve unë e kam përvojë sepse vjen nga sektori privat dhe unë si pronar një firme private kam marrë pjesë në panajire të ndryshme si në Beograd, në Prishtinë, Tiranë, Shkup, do të kryesisht me prodhimet tona kemi marrë pjesë dhe e di rëndësinë e panajire. Panajire ka statut karakterin e rëndësinë e interesit komercial. Do të pjesëmarrja e një prodhuesi, një firme, çfarë do lami e tjetë, qëllimi i pjesëmarrjes është që të arrije kontrakte të njëjtë produkti çfarë nxjerr. Po këtu te na mbuajnos na po tentojmë pak edhe kena arrit që t'ja japim një konotacion pak sa ndryshe organizimit të panajirit sepse tentojmë që ta kthejmë atmosferën, ta kthejmë optimizmin se këtu diçka po lëviz. Ne jemi ngopur më me këto probleme të politikës, protestave gjëra të tjera. Duhet jo ne nuk kemi fuqi, nuk kemi mundësi që ne tash të përcjellim trendet e Prishtinës, Beogradit, Tiranës, sepse atje ndodhin ngjarje dhe edhe manifestime shumë ndryshe dhe forume ndryshme biznesore. Por na tash tentojmë që në këtë mënyrë, duke filluar me organizimin e panajirit kësaj lloji, që dal nga dal ta kthejmë, tentojmë ta kthejmë atmosferën edhe një optimizëm të popullatës se këtu mund ndodhin edhe gjana të tjera, mund ndodhin gjana që kanë për shembull ditën e hënë nga ora 11. Unë tash shpjegoj. Unë shpjegoj rastin para shikuesve të juve dhe shpjegoj rastin përmes mediumit të ju që ti ftoj popullatën sa më shumë në të vinë në ta shohin. Tek e fundit ne ta kenë një moment relaksues që në Buenos po ndodh diçka që s'ka të bëjë me protestë. Le ta vetë si shëtitje fundi fundit. Tek e fundit ta shohin se do ta kenë në rastit të shofin me një vend 60 kompani të 4 shteteve që ekspozojnë dhe që janë munduar ne tash vetëm në këtë moment po VIP i qendrës sportive ka filluar montimi i stendave edhe shef një laramania që shef një dekor të kompanive që munduan sa më mirë që ta stilizojnë stendën e vet edhe tek e fundit mund të shofin një freski për sy është një fest për syt që të shifsh diçka që ka rall do ta kesh mundësinë ta shifsh në Buenos. Ne jemi mësuar me kompanitë tona private këto lokale në Buenos dhe në Preshev, edhe ato që ju e thatë ne i dim paraprakisht. Po edhe ato firma tash po mundohen banajt të prezantohen me një dekor sa më me një dizajn sa më të mirë, sepse harrova ta them, ne kemi parapam si organizatori panajiri do të kemi edhe shpërblime për stendën më të mirë. Do e thonë gjithsesi se kjo ishte edhe pyetja e fundit. Për stendën më të vizituarshme, kështu që ajo i stimulon, ajo i inspiron këta prezentuesit ose ekspozuesit e prodhimeve të veta që ta kenë stendën sa më të mirë, që ta kenë sa më të rregulluar, me kusht që të tërheqim vizitorë sa më shumë, por ne për ata kemi përgatitur edhe një shpërblime enkas që do t'i dekorojmë dhe do ta kenë si nëse kur gjë tjetër do ta kenë si një përkujtim në pjesëmarrjen e panajirit Buenosit, stenda aty ka qenë më vizituarshme, ka qenë më e dizajnuar më mirë dhe në shenjë të asaj do të dekorohet me një shpërblim. Modest, po do të jetë në arhivën e aty subjekteve në vitrinat e tyre do të qëndrojë një diçka e cila e simbolizon se ka marrë pjesë në panajir edhe ka kalu mirë. E kjo mbetet për të parë, do ta shohim të hënën deri të mërkurën, gjithë do kemi mundësinë të vlerësojmë dhe ndoshta të kënaqim pak syrin.
me ato tenda që ju pa thoni që janë vërtet bukura, do ta shojmë këto, ta shojmë vërtet sepse janë ngjarje të bukura këto që duhen ndjekur. Dhe unë falenderoj shumë për zemërsirë që ke qenë pjesë e programit të mëngjesit për sot, në rastin se kishe për të bërë sërish apel të gjithë atyre që po na ndjekin. Edhe një herë kështu ta shfrytëzoj rastin që falenderojmë që na dhatë mundësinë që të paraqitemi para opinionit dhe ta shfrytëzoj rastin që t'i ftoj qytetarët banorët e komunës Bojanosit që të vinë dhe ta shohin se në Bojanos po ndodhet edhe diçka që nuk ka të baje me lëvizje politike, por ka të baje me diçka që është një krenari, është një atmosferë, është një disponim e cila na jep të mendojmë se mund të ketë kthehet një optimizëm që në komunën e Bojanosit mund të qëndrojmë këtu, mund të punojmë, mund të zhvillohemi dhe mund të miremi me gjëra me ato të cilat miret bota kulturore. Sepse tek e fundit panajire, organizimi i panajireve nuk është thamë, nuk është punë lehtë, po është një diçka e cila llogaritet si kulminacioni i ngjarjeve, si në biznes apo çka do tjetër. Kështu që ne ta në një miniaturë në komunën e Bojanosit po ndodh diçka që ndodh në metropolë, që ndodh në Prishtinë, Tiranë, Beograd apo Shkup. Po ndodh diçka edhe në Bojanos. Po ndodhë në Bojanos, do e shojmë të hënë në këtë. Unë falenderoj shumë për zemërsirë që ke qenë pjesë e programit të mëngjesit. Ju dëshiroj suksese, sepse këto ditë do jenë patjetër shumë të mundishme derisa të bëhet kompletimi në sallën e sportit, ha? Po. Nuk kështu që ka ende punë, shpresojmë që të shkojë çdo gjë mbarë mirë. Faleminderit. Falenderoj shumë që ke qenë pjesë e programit të mëngjesit.